Gjitha shëndeti primar, gjithmonë me valën dhe këshillat e saj për shëndetin, të cilat i bashkë dyzon me nga një recetë çdo herë. Mirë se më takohemi, Vala. Pas ditët kanë shme për ty. Mirë se gjej një unë zahaj ndirë. Ka po bën me mulla? Vetë se kom fillu mullat, e kanë sezonën tash, fillova pak me, ishtova pak uj, edhe thjesht ndështë adikurët dy lupë, rita dheri sa të absorbohet aj uj i prej mullave në mënyrë që me uzbut, për shkak se sot kemi me bo një recet që, pra po e them edhe dje e përmenda që për mu vjeshta vetë ka fillu, për është një recet që për mu gjithashtu e karakterizën vjeshtën, mullat jenë tashën sezon, unë personalisht kom në bërë edhe vetë se pëm do jënë pjekë, jënë të kashme, po i përdorim, kemi shumë mulla, kështu që duhet me gjithë forma të ndryshme me i përdor receta. Mullat kemi folë edhe ma për para për to, jo një frut që është ndër frutat ma të zakonshme këtu të ne, do me thonë është frut që gjendet për gjatë tërë sezonës, për gjithë mund në e përmendim që shumë e rëndësi që me i konsumu frutat kur janë në sezon, për shkak se e kanë kanë vlera ma të larta ushqyese, edhe një të në ko e dim që po i marim të vendit, nuk janë të maruna prej jashtë, edhe në këtë mënyrë marim benefite ma shumë. Edhe une e kam një ndjenjë që pikrish në momentin kur këto frute në vendin tëndo se perime, që ato që ushen ato, piqen, pra janë gati për të konsumuar, e kam një ide që pikrish këtu është momenti kur organizmi tonë mësë shumë ti i nevojitën ato. I nevojitën, pikrish. Jemi në sinkron me natyrën. Jemi tash në kohën kur fillojnë edhe gripet, virozat e ndryshme dhe mullët janë një prej frutave që përmbajnë sasi të lartë vitamina C, që vazhdimisht përmendet për ndikimin që e ka në rritin e imunitetit, po nuk është veç vitamina C që e përmbajnë, përmbajnë edhe fibra, kjo është shumë e rëndësi, do me thonë, si do mos pjesa e jashtë mëse lëvorja e mullës, përmbajnë pe pektinë, cila është një fibër që ndihmon në parandalimin e kapsllokut edhe në përmirësimin e tretjes. Nikosisht këto fibra ndikojnë në përmirësimin e nivelit të sheqerit në gjakë dhe të kolesterolit, kështu që një këshillë e vogël kishte më qenë mos ja hekni mollës lëvore. Nuk është domosdoshme nëse së shpesh njerëz të kanë dyshime që mos po rriten me pesticide, nëse ajo është dyshimi mundën me u la mirë, mundën me u la me sot bukës, eventualisht nëse i marrim prapo thon brenda sezonës, shpresojmë që ndoshta edhe nuk kanë aq shumë pesticide të shtuame sa nëse i marrim jashtë sezonës. Edhe më mirë nëse i kemi në kop shtonin që nuk kemi nevojë hiç me bli edhe me pas atë dyshim hiç. Mirë, po përveç kësaj, mund të përmbajnë edhe një antioksidant, do me thonë polifenolet, të cilat gjithmonë e përmendi që antioksidantët janë të rëndësishëm për shkak se ndihmojnë në parandalimin e smundjeve të ndryshme, përfshirë këtu kryesisht smundjet kronike. Gjithmonë e përmendim që na vazhdimisht i ekspozohemi streseve të ndryshme, i ekspozohemi toksinave të ndryshme, edhe antioksidantët i luftojnë ato radikalet e lira, të cilat lirohen edhe në këtë mënyrë, edhe janë po them kështu janë shumë jo stabile dhe shpeshherë mundet me shkaktu problem. Kështu që antioksidantet i neutralizojnë të radikalit lira edhe thjesht në ndihmojnë në përmirësimin e shëndetit në përgjësi. Mollës i shtova edhe pak gjalpë, mundet me ushtu edhe gjalpë vaj kokosi, do me thonë vazhësisht prej qysh preferojmë ma shumë. Përgjësi preferohet gjalpë pas edhe ja jep një aromë shumë të kançme, po edhe një të në ko për para, gjithmonë e kemi mendu që okej, gjalpi nuk është një prej opcioneve më të mira të yndyrës, mirë kohë të fundit, po dalin studime që ka benefite të ndryshme prej përdorimit të gjalpës, për deri sa përdoret në sasi brenda normalës të moderume. Ishtova edhe pak mjalt, ose mundet me ushtu edhe shurupani, ose maple syrup që mundet me një shumica. Kjo është qëllimi që me ik pak përdorimit të sheqerit bardh ose sheqerit tjetër, pa mbashtisht se mjalt, a konsideroj sheqer i shtuar, prap se prap është një burim natural i sheqerit, edhe në këtë mënyrë marim edhe benefite tjera shëndetsore, marim edhe antioksidant, po edhe vitamina mineralit të ndryshme, edhe normalisht nuk mundet me qenë recet e vjeshtës, pa pak kanel, kështu që ishtova edhe kanel, edhe thjesht ka që është, do me thonë, duhet pak uj para prakesht, për 5 minuta e loj me u absorbu uji prej mullve, edhe ma ndej me ishtu pak gjallë, po se vaj kokosi, me lojnë edhe dikurat 5 minuta, edhe në fund krejt mjaltën, edhe kanelën, edhe
prap, rreth 5 minuta, komplet krejt 15 minuta. Në temperatur shumë të ullët, po ma lem për shtypjen që në temperatur të ullët jom të përdur, për shkak se temperaturat e nojta dhe mundet me ndiku në dëmtim të nutrientve që ka molla. Realisht, vitamina C shpesh herë shkatruhet në pranit të nxehtësis, edhe një doze vitamina C në momentin kur molla zihet bjen, mirë pa e që ka ndodhë është që fibrat nuk dëmtohen, po bohen ma të leta për me utrit. Që molla pra e zime është shumë e mirë për njerëzit që kanë përshambull probleme me tretje, ose përgjithsisht e kanë të fështirë, ka raste kur disa njerëz përshambull nuk mundet me konsumu sasi të lartë fibrave, është në rastin e smundjeve të zorve, përshambull zorë të irritume, përshambull Crohn's disease ose koliti ulcerativ, janë smundje të cilat përgjithsisht preferohet me evitu sasinë e madhe të fibrave. Një ta vlen edhe mbas ndonjë operacioni që e përfshin traktin gastrointestinal, përgjithsisht preferohet që mos më konsumu mult të tilla, për shkak se mundet me qenë pak më të vështira me utrit, në këtë rast mundet me uzi edhe me u përdor. Tjetri sen që ndodhë është që gjatë zierjes, ka studime që tregojnë që dhe ato polifenolet, antioksidantët, për shkak që pëmdoj kur binë kontakt me nxehtësinë, rritët sasia e tyre. Kom përmendur njëherë më përpara e njëjta ndodhë edhe te domatet. Në momentin kur procesohen, përpunohen ose zihen, bëhen supë, domatet, antioksidanti likopen te domatet rritët absorbimi, kështu që është shumë mirë që pomarim edhe ekstra nutrient. Po përveç kësaj e bën edhe një dezert fantastik. Te për të kançëm, të cilën unë e konsumoj kështu till, mirë po nëse doni mundoni më shtu përmbi për shambull për mbi palpetat mëngjesit, ose waffles, ose për shambull në tërshërt mëngjesit, shpeshare, kur kam pak ma shumë kohë e përgaditje edhe shtaj për mbi. Edhe vetëm me jogurt grek. Grek, po, kostullum është një recet shumë e mirë. Unë muj me shkurtu intervjistën sot në njërë që me marrë ma shpejt. Me provu, se a një vejrë. Me provu, ka një me. Po e lukë të gaqë me fërgjë. Pështon, definitivisht dëshiren për me konsumu me një herë. Legom, vala, mullat jënë shumë pjesë e kulturës të unë. Nëse një fërët muj me lidhë, me konsumë duket që mas shumë të nga përfaqëson mulla, nështëta që pri veçlis mas shumë të bjenë me po drujnët mullave, të mbjellura ne për obore personale, nuk po flasë për plantazhe, cilat pastaj e furnizojnë tregun, po nëse dojmë me i ditë benefitet kryesore, se top benefitet që i marim prej mullës, qka janë ato? Okej, benefitet kryesore që i marim prej mullës është spari një frut i cili është relativisht i ullët në kalori si shumica e frutave tjerë, kështu që nëse jemi të kësyrë me e kontrolu peshën, është një frut që mundemi me shtu pa pikë probleme, shambull prej frutave që njën me pak ma shumë kalori, jo që duhet me i evitu janë bananet, rushe, frutat e thoa ta më përgjësi. Tjetëri sendë është që jena të marë fibra që ndimon për sistemin e tretjes, për parandalimin e yndyrës ose kolesterolit të kesh në gjak ose normalizimin. Edhe një të në ku po marim një sër vitaminash edhe mineralisht që në ndihmojnë në forcimin e imunitetit edhe parandalimin e smundjeve të ndryshme. Realisht është një frut prapo edhe vetë, si edhe është një frut që e gjejmë po thujse në gjithdo shtëpi, është i lirë relativisht në krasim ndoshta me fruta tjera, edhe mendoj që po, qka është e jona, qka është e tokës tonë është mirë me u shfrytëzu, me u konsumu, edhe pa tjetër që më vjen mirë, po mendoj që është në për vendin tonë. është edhe një prej frutave që mund pëlqen shumë. Sa e sakt, ose sa e vërtet është fjala që një mund në dite, ma një largë mjekun? Nuk po di, barët që ka bojmë pjesën tjetër ditë, mirë po është një mënyrë e mirë, do shta mjau me shti fmit me mendu që frutat edhe perimet nga bojnë matë furë, shtu që e mbojnë ljarë mjekon, definitivisht marim benefitet të ndryshme shëndetsore, mirë po prapo e them varet që ka njërën tjetër që shpo e balancojmë dietën edhe që shpo jetojmë për gjithësi që farë stilit jetesës e kemi, po gjithësëse që marim benefitet të shumë të shëndetore nëse konsumojmë një mund në ditë. Faleminderit gjithmonë knaci me i marë këto informata për te e vala, takojmë i bashkë javën e ardhshme. Tjetër. Po vazhdojmë të fokusohemi të arsimi Uran Roci nga Uni Univerzum, në bashkan gjitet këtë pas vite në studion ton me të diskutojmë për